Në Pogradec organizohet show Parada e Qenve dhe në fakt kolegu Gjensil Shkëmbi do të tregoj më tepër detaje sa i takon lindjes e ides për të realizuar këtë parad, arsyes kryesore, por mbi të gjitha edhe se çfarë ndodh në qytetin e Pogradecit. Gjensil, të përshëndes, përveç pamjeve që janë shumë të bukra, se unë edhe i kam shumë qejf kafshët, do më tregosh ti pastaj se kujt i ka lindur ideja, arsyeja e zhvillimit edhe se çfarë ndodh. Shumë mirë, duke qenë se ti ke qef qenushët, atëherë le ta bëjmë edhe këtë lidhje live. Ndryshet, unë mos të qëndroj në vend, janë përshpikërisht Federata Kinologjike e Shqipërisë, ajo e cila jo për herë të parë, po për herë të parë në Pogradec, por jo për herë të parë në Shqipëri, organizon pikërisht paradën e qenushëve. Janë afërsisht 300 qenush, jo vetëm nga vende të ndryshme të Evropës, por të gjithë botës. Paktën unë pak më parë pata mundësinë për të bërë intervista me qoftë nga Brazili, nga Kroacia. Hello, sorry. So, we are live at Euronews Albania. Si do relati më ndihmon me përkthimin që unë mos vë përkthimin më së tas dy herë. You are from? Bulgaria. Është nga Bulgaria? Bulgaria. Bulgaria. Yes. What is your relationship with your dog? Klash marrëdhënia jote me. Ai është dog show handler, represent a lot of dogs on the show, so so you work with them? Yes, I work with them. I training them, I show them. Nuk kam disa prej tyre dhe përpiqem të nxjerr më të mirën prej tyre. Në këtë kompeticion, kompeticioni është për bukurinë. A është ky qeni më i bukur e pyet Gjensili? Ky është më i miri nga qenët junior, pra të vegjëlit. What is their price if someone cili është çmimi nëse dikush do ta blej? Nuk është në shitje. But usually how much is the price? Por zakonisht sa kushton? Nuk e di. Si shqiptare, ndaj se kupton me motor. Okej. Okej. Ju më di ajo po se shqiptare, ja të kap shqiptaren. So, ideja është e tillë. Kjo parada do të është parada e bukurisë, pra është parada e linjave, e gjithashtu është parada e riprodhimit. Do të ketë çmime të ndryshme për sa i përket çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare. Unë do përpiqem të shkoj në këtë zonë me ndihmën e operatorit. Hello, how are you? Fine, thanks. You are from? Ukraine. Jam nga Ukraina. Yeah. It's good to be here in Albania. Yeah, është mirë të jeni nice. Në Shqipëri, po, është këndshëm. It's a little bit hot, but it's nice. Është pak vapë, por është mirë. Yeah. How many dogs have you with yourself? 12 dogs we bring from Ukraine. 12 qenë kanë sjell nga Ukraina. Ju punoni me ata apo janë qenë tuaj, jeni ju pronari dhe i zotit tyre? Jo, unë punoj me ta. Ne i përgatisim ata për kompeticionet të këtij lloji. It's a profit job. To work with dogs? You can see. And our back, there is some buses, some këtë kort, some tents, some staff. Kemi disa tenda, kemi një pjesë stafi, kemi autobuzet të tjeme rrëm në cilët qëndrojmë. It's inside, that's golden retriever. And, can you show me the most beautiful dog? Show. Gjensili po kërkon të show edhe qenin më të bukur të kompeticionit. Më të bukur? This is an Ukrainian dog? Yep. This is the most beautiful. Okay. Po sa kohë i mbajnë atje të mbyllur në kafaz? Ky është jeni kampion Gjensil. Sot. Why they stay here and not outside? Se qëndrojnë atje dhe jo jashtë. Because there is a microclimate, stay in microclimate and with ventilation. Kanë ventilime dhe gjithçka tjetër për ndryshimin e ajrit në ato ambiente të mbyllura, kështu që nuk është se vuajnë nga. We know that all the temperature is. Ne dimë që temperatura është stabil në ato ambiente të brendshme. Sometimes we treat dogs better than you. Ndonjëherë ne i trajtojmë qend më mirë se njerëzit, thotë Gjensili. A është ai qeni atje fitusi kompeticionit? His name is Lonja Leonid. No, jo, se sa po ka nisur gara. Ah, okay. Po për Ukrainasin po. Mirë, shumë i bukur. Sa ka që trajnohet ai qeni? Mund ta pyesësh pak dhe të na tregoj ndonjë urdhër që mund t'i japi. How many years has this dog? 3 years. 3 vite. Years, yeah.
He was burning in the start of the war. In the start of the war. Ka lindur në momentin që ka nisur lufta në Ukrainë. That's missiles, that's explosives and things. Which is the most high price of one of your dogs? Cili është më i madh i njërit prej qenve të tu? Sa tregoj dot këtë, sepse these dogs have the owners, have the breeders. Këta qenë kanë të zotët e tyre dhe ata nuk i shesin. We only present them. Ne vetëm i prezantojmë ata, por nuk janë në shitje. Ishte interesante historia e qenit që përshinim pamje, sepse kishte lindur në nisje të luftës në Ukrainë me Rusinë. How are you? Fine, thanks. I am Jensil, I am a journalist. And you? I'm Chiara, I'm a French sheep breeder. Where are you from? Italy. Italy. Chiara është nga Italia, edhe ajo ka sjell me vete 9 qen për të marrë pjesë në paradën e qenve në Pogradec. You want dogs? Yeah. I do qenë të posot ajo. Yes, a lot. Which is your favorite dog? Cili është i preferuar yt? French bulldog, whole French bulldog, yeah. Yeah, yeah. French bulldog, bulldog francez. In my home. I'm a breeder of... This is your first time in Albania? Yeah. Yeah. You like it? Ka 12 bulldog francez në shtëpinë e saj, Chiara, nga Italia. I see nothing because I arrived tonight. Nuk kam parë ende asgjë, sepse kam mbërritur brëm. On your home. Si është të kesh 12 bulldog në shtëpinë tënde? And I love the bulldog. Unë i dua shumë thot ajo, kështu që it's fun, it's tired, it's tired. Është e lodhshme, është kënaqësi. And I'm so tired. Është mirë, është kënaqësi, por unë jam shumë e lodhur thot. You win a lot? Si. A fiton? You win. Si. Si. Today? Yeah. If you need a collaborator, I'm here with you. Thank you. A fiton duke u kujdesur për ta, fitoj, thot ajo. Do ndroj punën, thot edhe Gjensili, me drejt, aq sa kishte fituar Chiara. Jam të gjithë të huaj, Gjensili, si s'për kuptoj. Kam në një shqiptar? Po, më thuaj. No. Why you are so sad? No, I am not sad. Se mërzitur? Jo, nuk jam mërzitur, jam e lodhur. Because we are from the first trip was in Macedonia. We are from Hungary. Ustimi par ka qenë në Maqedoni, kemi ardhur nga Hungaria, kemi ustuar shumë, kemi 4 ditë që ustojmë me 9 qen me vete. Doberman, Pinscher, French Bulldog, English Cocker Spaniel and from US. It was worthy? A ja vlen? It's good. It's good. Mirë. No, it's good. Everything is fine. Është mirë, çdo gjë është okay, është mirë. Show me the most beautiful dog that you have. Më tregoj qenin më të bukur që keni marrë me vete. Të gjithë thot ajo. The most beauty but take around because he don't like people. Take. Por duhet të qëndrosh pak larg sepse qenin që po të tregoj në këtë çast nuk është se i do shumë njerëzit. Bëj kujdes Gjensil. Sit. Se të paralajmëroj. Për zotin, nga vajzat hungareze nuk kam frikë, po nga qenë po. Si quhet? Si quhet qeni? Pyete pak. This is the most beautiful. What is his name? It's Davina. Davina. Yeah. It's a girl. Quhet Davina. Është vajz? She's a quiet girl. Yeah. She's a white girl. Girl. She's a white girl. Have you won some prizes? Yeah, she won all the time BOB. I ka fituar të gjithë kompeticionet ku ka marr pjesë. Qeni që po na tregon. You will win something? In this competition? Do fitonin... This competition today she was the best Doberman. Ndo një gjë në këtë kompeticion? Në këtë kompeticion sot, ajo ka qenë qeni Doberman më i mirë. Davina pas ka qenë më e mira. Po pra po. Davina! Më e mira. Falenderoje. Të lutem më thuaj Gjensil, a kemi ndo një shqiptar atje? No. Okay. Ja ti vi njërë vërdal, po nuk kemi shqiptar, të pak të në matë të qka... Kushtë organizon paradën? Edhe presit... Presidenti i Federatës Kinologjike të Shqipërisë, i cili për fat të mirë apo për fat të keq është italian. Dhe unë italisht nuk di, duhet ishe ti me atë italishtën tënde për të folur, por unë nuk di italisht, është kjo stage-i. Po? Po ju tregoj edhe kupat, ndërkohë që unë do shkoj pa, një sekundë se pash juri, kështu që po ndonjëri prej tyre duhet të di anglisht. Duhet të di anglisht në njëri prej tyre. Hello, we are live at Euronews Albania. Just something, someone of you speaks English or Shqip? Everybody speaks English. Everybody speaks English. Të gjithë flasim anglisht. Where are you from? Ta janë juria, që po të regonë Gjensili. Ju jeni pjesë e juris, apo jo? All from different countries. Jemi të gjithë nga shtetet të ndryshme, unë jam nga Maqedonia. Jemi fqinj. How many dogs today will be in the competition? Sa qenë do të marim pjesë në kompeticion? 130 dogs. 100-130. What is this competition? What is the... This is...
competition for beauty. Ky kompeticion është kompeticion bukurie. Because everybody wants to have nice dog. Të gjithë duan të kenë qenë të këndshëm. And every breed have standards, so të gjithë kanë standardet e tyre, kështu që ne përpiqemi të zgjedhim qenë të më të veçantë. Of course, 2 days before was in Gjevgjeria. Persona? Edhe në Maqedoni, të cilët kanë marrë pjesë? Thank you very much. I appreciate it. Thank you. Thank you. Është interesante, Gjensile, shumë që do zgjedhin qenin më të bukur. Kjo është ideja. Tani, për të bërë edhe një kritik, në qoftë se gjithmonë patjetër është e kuptueshme edhe kjo lloj kritike se unë gjithmonë duhet mbaj veshur petkun e gazetarit. Respekt shumë për bashkinë e Pogradeci dhe mirënjohje që pikërisht ka ndihmuar me terrenin edhe me gjithë tjerat, por më erdhi keq kur erdha Vërdall dhe nuk pash asnjë shqiptar. Unë e di që shqiptarët kohët e fundit edhe vitet e fundit i duan qenë. Kohët e fundit janë animalist, kohët e fundit janë të përkushtuar ndaj tyre, kohët e fundit madje janë bërë përpjekje dhe kanë ndryshuar totalisht realiteti shqiptar. Nëse dikur shihnim qenë të ngordhur, shihnim qenë të braktisur, sot njerëzit janë bërë më të ndjeshëm, e shqiptarët po ashtu. Dhe të vjen keq kur sheh vajza nga Brazili, sheh djem nga Greqia, pak më parë mobilizia me disa nga Greqia, të cilët marrin pjesë në këto konkurse që në fund të ditës duhet kuptojmë diçka që nuk është se ka ndonjë përfitim të madh financiar, e kupton? Pra, nuk është se këta po vinë për të bërë lek në Shqipëri, këta po vinë për pasion. E të shohësh shqiptarët të cilët nuk e di me falsitet apo me të vërtetë, i marrin qenushët dhe shkojnë nëpër lokale dhe era erës vjen edhe me pronarët e lokaleve që pse nuk na lejoni ti futim qenushët brenda. E ndërkohë, në 300 qenush asnjëri prej tyre këtu nuk është shqiptar, në 40 apo 50 persona që marrin pjesë në kompeticion asnjëri prej tyre nuk është shqiptar. Normalisht që shqiptarët, kritika është që duhet fillojnë të marrin pjesë jo vetëm për të qenë aktiv, por normalisht edhe për të thënë se ne jemi këtu, se shqiptari për këtë njihet, për të thënë që po, ne jemi këtu, pak po. Ka dhe probleme, shkëputje me sinjalin. Gjensil, vetëm kujdes se je në një zonë ku nuk është se ka shumë sinjal. A ti e pranë, teksa ne jemi me pamjet e disa prej qenve që marrin pjesë në paradën e qenve. Gjensilin e shoqë që komunikon me dikët dhe i thotë më përqenë shumë ti, më përqenë dhe qenë njëtë. Êshtë nga Polonia. From Poland. Nga Polonia. Yes. What is the name of the dog? Si që e qeni? Standard poodle. Na e thua edhe njërë emrin, Gjensil, se u shkëput. Emanuela. Emanuela. Qenushja ka emrin Emanuela. I think that, in my opinion, if I would be in the jury, yeah, this would be the most beautiful dog today. Thank you very much. Hopefully it will be at the best in show. Gjensili, ky do ishte qeni fitues nga bukuria. Ne të shpresojmë që të jetë vërtet a i thot e zonja, e cila ka udhëtuar nga Polonia për të marrë pjesë në paradën e qenve. Po kam përshtypjen, Gjensil, përveç se të falenderoj shumë, ke një problem me sinjalin, gjithsesi jam shumë mirënjohëse për lidhjen direkte, atmosferën që përcolle, apo edhe pamjet fantastike dhe të bukura, ta thash që unë kam shumë qef kafshët, kështu që mund të jetë një nga lidhjet e mia të preferuara me ty kjo sot. Shumë faleminderit, përshëndes.